E, a gjestën e kom po që rrëzua, dhe pa ti kam shumë, kur kjo, ky pa i shumë, kur kush rrëzua. Nëse më qërë buzë, pa kur varligje se shkeli. Këta dy mujnë me dho, mendim. A, e po kjo avokati, psikolog, avokati nuk o që më nimu, se ka thonë, a di mos të mbrok në vepër penale. Ma lëmë fojnë mua, të ko. Nuk marrë pjesë. Pak më më një të ligjet. Tu e gjau që i nimu, deri me avokatin s'livrite, psikologi. Unë jam për procedura, mos a ne. Pas i të kirut. A dhe që ti vetë me veti, e shyqyr që ndu dhe shoh më vjetë unë. Jo, jo, jo. Edhe ju lumë Jo, dhe jo, avokatin. veç e ku pas një njëri farë si shtë, ta i ngoj një unë i lojme, dhe dhe, a, sa, s'pas ka bo sot, s'ka ka mytë kërkush. E, po, do me tek një fenomen që dhe më thonë ka ndodhë, realisht jo që na po dojna me bo të madh ose me bo buj, po ndodhë një fenomen dhe më thonë atje në Top Channel në Shqipëri. Dhunë, dhe më thonë, drejt për drejt në televizion. Po, ja, ke... Çka mendoni ju për atë rast, avokat? E, ke, Të fillojmë për ti. E pora është edhe, nështë edhe lojë e show që po zhvillohet dhe është bërë tash si praktik që me pas konflikte mes... Show që është mja qitë synin për të njerit, a? Po them që mund të jetë pjesë e show, po ajo ke faktikisht një vepër penale, e cila u trajtu si vepër penale, dhe u arrestu në mënyrë publike nga policia e Shqipërisë, u trajtu dhe u largu më duhet, ose ishte të u largu se nuk e kom përcjell me vëmendje, por besoj që dhuna në shoqëritë demokratike shoqër, edhe të shqiptarët pra në Shqipëri dhe Kosovë, është e patolerueshme, është e sankcionueshme dhe secili ka më nënshtru procedurës penale. Dhe ai Jozja, si quhej, ju nënshtru të njëjtës procedurë, ndërsa aspektet tjera janë për të... Ja, mundet për shembull se kom dëgjuar ose që do të Bile, thonë diçka është përpara në kodin penal të, se din këto aktuale, nuk e kom po, por në kodin penal përpara të krahinës ka shkruar që rroja është marrëveshje fizike ndërmjet polëve. Po kon si Ku ka interesant definicion. se tërë që kjo. Pra, kur përfundon me fjorë, dha, bëjmë marrëveshje fizike, i bje që kam me ta hi, ki me ma hi, kam me të ngushtu. Pra, ishte një, pra, kur përfundon fjalë, s'merresh vesh me fjalë, ja hen diku, atëherë kemi të bëjmë me marrëveshje fizike. E bile bile, na shqiptarët e kena pas, kur bisedojshim në media, thashëm hajde se merrem fizikisht Vesh, veshën unë e po. ti. Pra, E pa, ishte mund me fjala përdorur kjo për për shembull gjesti si denigrimi figurës, si personalitetit. A mund a është vepër penale kjo burr, domethënë me Për kanë? po për çet personin fjalë që i kam shuar atij. Po ja, ai tash është kryer si veprës penale, trajtohet në procedurë penale, besoj që ka më dënu me ndaj burgim me kusht apo me gjobë, se di ç'e ka kodi penal i Republikës së Shqipërisë. Gjesti është viktim këtë rast, ndërsa aspektet tjera janë të shumë, tash s'po di, është. Në tarën për shembull, a mund me përdor gjestin ai ndaj diçka? Për çka? Po për shembull me mi bën ai padi për denigrim figurës, personalitetit. Po mundet, sepse Nuk i ka është lehtë para 2 milion i ka shqiptarëve ta shkaktu mëshu dhimbje shqiptar. shpirtërore, shumë e vërtetë është. Po dhe Në bazë të ligjeve të Kosovës, po dhe në Shqipëri besoj që janë, e kemi ligjin për mbrojtjen e Pa dosh me detyrimeve. ofendua di media tjera, dyqysh na Kosovarët jena bo si tabele E qitës. kemi të rregulluar me këto, por shumë pak Kosovë përdorëm, në 183 është dhimbjet shpirtërore janë të kompenzueshme me të holla. Por duhet një procedurë, duhet një raport psikiatrisë, kanë punë ekspertat si këtu që është Naim, Naim Telaku. Naimi, Telaku i nderuar. Unë zakonisht i sugjeroj po dhe kam 2-3 raste të fituar për dhimbje shpirtërore edhe në kontekst pune, që është shumë interesant. Ka luft te psikologu, se bash psikologu ti takon me fol, domethënë sa ndikon dhuna e shfaqur nëpër televizion, nëpër media. Domethënë sa ndikon në personalitetin e fëmijëve tonë, njerëzve tonë që e shikojnë prej shtëpisë ne. Ko gja shumë. Do me thonë dhuna që shihet se fëmija kur e kqyr dikon në televizion, e ka një farë admirimi, një farë pëlqimi, një farë për ato që është aty. Shumë e vërtetë. Pak a shumë gjithë secili ka qef me konë që ashtu si ai që po shfaqet në televizion. Si model e merr, po. Edhe e merr bashkë si model. Edhe që kjo menoj që është pak a shumë problemi i kohës moderne të na. Shumë e vërtetë. Se në të kalumen, do me thonë, në ekran televiziv jenë shfaq artista meritor, jenë shfaq njerëz me kogja prapavi meritore, qoftë prej artit, prej kulturës, prej politikës, prej çka do qoftë. A sot, do me thonë, në ekran për gjithë secili. Sot, ajo që po shfaqet në ekran më nuk ka të bëjë me kurrfarë vlere, po ka të bëjë me ato se sa klikime i merr, sa njerëz e kqyrin, edhe fatkeqësisht, do me thonë, shumica e gjonave që pe kemi sot në për media janë ma shumë antivlera se sa vlera. Absolutisht, pajtohna plotësisht. Edhe kjo është njëna prej arsye pse na për here ma shumë po ndëgjojmë për dhunë mes adoleshentëve, dhunë mes fëmijëve, për dukuri degjeneruese si dhunime, për dhunime të A ndikon tjera. të thonë atë fenomeni vetvrasjes që po ndodh tash psikolog? Po në mos të madhe. Te fenomeni i vetvrasjes ma shumë ndikon kjo. Do me thonë, farë, se na kena nevojë me pas, mos me na pëlqy dhuna shumë, me na u dok diçka huja, a keqe. Po kur ti ekspozohesh për ditë dhunës, dhuna ne, dhunë televizion, mm, mm. dhunë internet, dhunë, do me thonë ti diqysh e hup ndjeshmërinë ndaj dhunës, të bëhet kogja shumë mm, normale. Po. E te, te vetëvrasja ma shumë është e lidhun kur përdorimi i rrjeteve sociale. Mm -hmm. Do me thonë, sa ma shumë që njerëz përdorin rrjete sociale, pak bën një lloj izolimi prej njerëzve tjerë. Do me thonë, ti sheh aty në Instagram, Facebook, tu qitë njerëz, jo tu shku qatë shëtitje, jo tu knaq me ato, tu bo këtë punë, tu shku herë një vikend atje, herë atje, tu marrë shumë pëlqime, çka do qoftë, edhe adoleshentat nihen për herë që janë ma inferior, që s'po mujnë me pas jetën që be kanë njerëz të tjerë, mm. nihen që kanë met për mas, edhe kjo bën me u izolu. Masnej shumë raste në këto rrjetet sociale, do me thonë, ka një farë ngacmimi, dhune online, ku dikush një fotografi që s'bën m'ja qit, ja qet online, që e kërcenon me komente, që e abuzon në forma ndryshme, dhe këto mujnë me çu, do me thonë, një person deri te vetëvrasja. Mm. Hoxhë? Po kthehemi te tek fenomeni, domethënë i njerëzve që realisht ty ta kanë më shumë kjo fushë, ka shumë njerëz domethënë që edhe po e keqpërdorin fejen. Mm, muslimani duhet me qenë i sinqertë. Do thonë... Po thonë jo hoxhallarë po jepni shumë hapësirë tani dikur apo bini pishmonit. Po ka dhe kësi raste për shembull që e mbështetni një ku. Po kjo është gab... Del ai bëhet imam. Kjo është kjo është gabim i madh, merr vesh. Çdo musliman duhet m'u trajtu njëjtë. Me thënë, pa marrë parasysh, a ka qenë figurë publike, këngëtar, ose, ose mos thamë diçka tjetër, për një profesion tjetër, duhet m'u trajtu Fere ju lahuq. Po dhe në njëjtën mënyrë, më vesh. E tashti ne japëm shumë, shumë e favorizojmë një person. Se mojtë i fronti, ha? Edhe ja. pastaj, e pastaj mendojmë se me të vërtet njeri është kthy në fenë islame. E lëshoj bajrakin. Edhe në fund e sheh i lënë në lloq. E kjo është gabim është. Muslimani duhet me qenë musliman sa herë. A është ma haram, më falë, hoxhë, më falë avokat, a është ma haram dhe me thonë me qenë shtu sikur na, ma keq, dhe me thonë mos me qenë fort praktikus, po me qenë dhe me thonë qysh jem të në a dhe me thonë me dalë, me thonë unë e moj kum lanë krejt, edhe po kthehna në feje, me lanë të në feje, më këtu ja për që të kohën. Cila o ma keq? Ma, ma keq është se është një ajet në Kuran. Thot, Rabbena la tuzig kulubena. Kjo është dua. O Zot, mos na i lako zemrat. Ba'de idh hedejtena. Pasi që ti na udhëzon. Kjo është rregull është. O Zot, mos na i lako zemrat. Pasi që, pasi që na udhëzon. Ti je udhëzu, edhe pastaj apet lakon prej të vërtetës. A ka mundësi mos me konë udhëzim hoxhë me përdor me me përdor fejen jo, për për klikime për nuk është e mundshme se njeri deklaratat e tij janë shumë janë janë shumë në vend.